Rishikimi bugjetit të shtetit për 2016 me akt normativ dhe jo në përmjet parlamentit si pas Lull Zimbashës, është akti i radhës abuzivi kërë ministret në IKE si pas ti. Në përmjet një statusin në Facebook, bashë analizon të gjithë zërat e bugjetit duke të se po thelohet vërpëria. Pse? Pse kështu hajduce, fshetazi, duke mbajtur larg debatin, oponensën kritikan? kritikan? sepse me ndryshime dhe buqetit, Edi Rama nuk rriti as një pagë, tal dhe poshtëron 635.000 pensionist me indeksimin pra një buk e 100 gram djatë në muaj. Kur qëmimet janë rritur e nuk kanë të ndalur, rritë borgjën publik për vitin 2016, por Edi Rama nuk ka arruar të shtoj 68 punojës në aparatin e Kryeministris. Kjo është qeverisja e degraduar dhe korruptive e Kryeministrit në ikje, taksat të larta, gjobat të larta, qëmimet të larta, shto luksin e shërbetorët për vete, fondet dhe rritë mjerimin për shqiptarët. Shkruan kryoj demokrati në Facebook u shpalos dhe një plan të tim për shpotimin e vendit nga kriza ne do të ullim taksa dhe shpenzimet qeveritare. Gjdo fond do të shkoj për investime, për vëndet të reja pune, për paga e pensione më të larta, për zbutjen e varfëris në vend dhe për një ekonomi të fort e një të nesërme të sigur për të gjithë shqiptarët. Pak ditë më parë, këshëllë i ministra verë shikoj bugjetin në përmjet një aktin normativ. Si pas të ardhurat janë në ullur me 4 miliard lek dhe shpenzimet me 3 miliard lek, kreasuar me parashikimet e filin vitit, rëni ka shënuar dhe numëri për gjithëshme punojnëzve të administratës publike, Ullje të fondeve vërrejnë për pjesën më të madhe të institucioneve si Presidenca, Ministria Ekonomisë, Ministria Financave, Ministria Brençme, Embrojtjes, apo dhe Zhvillimit Urban. Ndërko në rritje janë e janë bugjetet e Kure Ministrisë, Kuvendit dhe Pak Ministrive, se ajo e transporteve, energjitikës dhe të bujësisë.